Atje për shëndetje me katër dhe turk, turk, fshatin gjonaj, pisho lokna dhe, krushën se mojë, të shikë lokna, po ketë krusha o me lokna sad, s'kam shka me bo, ketë krusha mirët me bujsi, për shëndetje për zemër të gjithme, fshatin gjonaj, komunën e Prizrenit, sad ketë katër dhe turk, të shajtë, Këtu jam me Emilin, me Neotin edhe me atë mikun Emil Spjadi, Qemojlin, i na nisën për pashtrek planej. Edhe tash këtë historia është edhe qëtu në qëtë shpi, kum hinje, kum hungër buk, kum pi, lavdi për jetë e mëtë dëshmurve. Po më bjeni sot me 40 orë nga krusha e ukshin hëtit me ije zemër të hasit. Ja, po më qenë një otu me minë. Kua? E... E ti kju që aty se veç i fshin ke videos, që zoj ke gjatë ditë në fund të lete. Dë lete, ja. O vlazër, qëre gjonë, fshatit gjonë e saj bukën është. Kësën e vlazër, kej të punu furagji janë, normalisht, me fur, me buk, edhe e kanë maru e, e kanë zbukuru e fshatin ma mirë se Prizrenin. Ki fshat më ndukë që ma mirë se Prizreni është. Edhe me ekonomi, me strategi, me ketë, ma mirë se Prizreni. Që punëtor të punu e, punë të marë. Pas ka qëllimore që e sa fmija? Një, ko, rinia, jo, jo. Ta është bëca vamet, jemi të shku drejt kodrës pajtimit, ku ka ndohet pajtimit gjojshve. Po. Që të në shkollë ushtarët janë nëllë, me pushur, që të shkolla vjetë rakon, fur rakon ka krajnë e djatë që ka gatu buk, që? Që fura? Shpinde ka ju ka në përqetë, që kjo rakon interesant. Përshë zotë për që vite, a, tërë, po. E që ura këtu... Kënë përpje zë bagja të në kërë për një mojë qashtë, po? E ma i forë në një vetë? Po, shë zë që forë në kërë të zërë dikë shëtë? Gjonaj. Pshati Gjonaj o ma i bukur se të ishme. Po, shë lojë, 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 Po që tash, tash, tash e kje. Natyra është zemra e pashtrikut e Shqipëries në unë. Mone men, kjo tokë është shqiptare e Shqipëries. Kejtë Shqipëries është Kosova. Kone, këtë bastoni të kërë të bukës të përvjene. Po është bëga dhe që që forë nga përgjënë. Po që është me shtu. Po me shtu. Po e vërë dhe. Po dhe e ardhë të pia tjetë ardhëm. Qërë dhëm të shkolla. Ka dhe e duzë për trajtë. Sa të më kujtojtë, në kom të ratë e poshtë. Sa bukë, shërët. Ka dhe e vërë dhe me të në poshtë krejtë. Qëla shkolla këto. Ka dhe e Përshëndetje Hasion. Përshëndetje Jon Mërgot. Ju mirpresim me vendindje. Ju mirpresim me miq të shpirt në vendindje. Këto shpijet jonë, ati ishtë një asion që e ka pas pare luftës furën. Po. Shtë e në të ati vlasnije e në 4-5 lozën. Shtë e si kështë është pasë mërëmja? Pare luftës. Pila për në shonë që atë zetë të komtë. Për një i shkurt. Po, vedi. A ka mundësi veqëtësi sekundat?
Dale vazhdo. Dale se ja fuksi shaj pjesë manastë që thosh. Jo, çe, unë kam çeta këtë komplet. Ka pjesë më të mirë. E di unë ku ka pjesë më të mirë. Po, po. Do të kishit hasin i përshëndesim krejt diaspora. Hasion, çe çto e kam unë familjet edhe shkolla e vjetër. Çfarë më kthej se më kujtohet të bim i parë natën antën. Po, më kujtohet çe çto, çe. Bashkë të. La di dëshmorve.